الإمام أحمد بن حنبل سلسط أكم شفلتو قرآن كريم ذي كم جيتشن تريضة ترفين دي ديركت الله عز وجل بروسيت جتا رسبكتوات بيغمري صلى الله عليه وسلم تندجوات تذي بروات مولزي من بيغمري الله دو جانم ومين جيتش قطط إمام أحمد بن حنبل نترات ترفين دي قرآن كريم الله عز وجل i gjithësisë poroset që ne ti kushtojmë rëndësi fjalëve dhe veprave të pejgamberit të Allahut. Pastaj tha Ahmed ibn Hanbel, ai që e lën njënën prej këtyre 33 urdhave, ai që e lën njënën, pra e lën një sunet prej suneteve të pejgamberit të Allahut, tha ban pjesë në këtë jetë, në cilin ajet نزلنا يتي أبا عبد الله نيدري توم إمام أحمد بن حنبل الديثيم ثتك في على الله وشتت الله فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم لا تكن قيديس أتاتش يكون درشتوين سنتين بيغامري الله ذنوكي فرمبان أورذي تتي سدو مستقا مران سبرو أنا شكابو بلازمين Po flasmi që të shpëtojmë nga sprovat. Pra kundërshtimi sunetit pejgamberit Allahut, Imam Ahmed ibn Hanbel e konsideron të sprov. Njani prej neve bësh vakt li namazli, edhe del në safin e parë ndoshta dhe thot elhamdulillah, këto sprova që përmenën në Kur'an dhe sunet, unë e larg këtyre jam. Ndëgjone me vëmenjë, Ahmed ibn Hanbel thot, braktisja një sunetit pejgamberit Allahut, është aludon alamet shenjë se kera prej provimit pra kera ti në spëro ajo që la vion është më e rrezikshme si kur mos të ketë transmitimi vërtet ndoshta e kishmi pas vështir të besojmë mirë po nuk e tha vetëm Imam Ahmed ibn Hanbel than a dini vlezër qka dhe me thonë fitnë a dini qka dhe me thonë fitnë Than fitne do me thonë rëshqitja e zemrës. Fitne tha do me thonë rëshqitja e zemrës. Tha ku të rëshqas e zemrë, tha rëshqasin dhe gjimtyrët dhe përfundimin a i ka mundësi me përfundu këtë jetë në shirkë dhe në kufër. A dini sa e ka doshtë Allahu Azogjel pejgamberin Allahut? Këtë kërcnim Allahu Azogjel askuj se ka bon. Përvec se atinve të cilët, e neglizhojnë sunetin e pejgamberit Allah ka thonë do t'i goda se ato një fitne tha imam Ahmed ibn Hanbeli tha fitne a shirk e talibët i tha një imam a je i vidishëm qka je të fol shirk do me thonë mu bo me hrum mu privu nga gjenneti Allahut për gjithmon tha po tha keni ndëgju tha për ju për Beni Israilët A jeni të njëftum ju për Beni Israilët? Beni Israilët rezistuan 44 vite kundra Firaunit në Egjipt. Ju përmbajten fesë të tyre. Deri sa kur spatën mundësi të përballojnë fitneve, Allahu i urnën Musajnë, Aleyhisselam dhe Arunin dhe i thot, Beni Israilët s'kanë mundësi më fenë të praktikojnë publikisht. Atëre le ta praktikojnë fen e tyre në shtëpit e tyre. Pra shtëpit e tyre le t'i bojnë gjami dhe këtu kemi ajetet Koranit. Pra ta djetarët e Elisunetit kanë preferu që çdo musliman të ketë një loj gjami e në shtëpit, ti përngjaj e gjematit të Musajt dhe Harunit, kur urnuan ata që të falen në shtëpit, kur Firauni çdo kemë që e shifte që Allah t'i banë të namaz e ekzekuton të, Deri sa arriti sprova që s'kishin mundësi Beni Israilët i përballojnë Ankohat Musajt e Allahu Azza wa Jall Se s'ka mundësi ummeti i Musajt i përballojnë këtire sprova të mëdha Atër Allahu zbet ajete Që Allahu Azza wa Jall E onën Musajt dhe Arunin Që të ndërtojnë gjami në shtëpit e tyre Dhe mos t'i bojnë shtëpit e tyre vërreza Ska lonje të namazit me gjithata Mrekullit i përjetuan Dullën në të ndet i vledhët të ndërshëm E pas taj devijuan dhe dullën bifeje
E ku është sekreti pse? Pse Beni Israilët kas rezistencë? 44 vite ishin gjengje mumbit se lishin namaz, se lishin imanin, e pastaj dalin ato në det, hin deti, e shofin mrekullin mesit e tyre, kërkojnë nga Allahu, azze u kam kërkojnë nga Musaj, që ta ndëgjojnë Allahun azze u gjel duke i shpal wahjin Musaj, dhe Allahu dhe ketë ja mundsoj, tha zgjedi 70 burra prej 70 fiseve, e ndëgjuan Allahun duke komuniku me Musajt, me gjitha ta e braktisën fen. A di pse, Allahun në regjistrojnë Kurani i Kerim në tregoj, dhe s'dala neve të meditojmë sepse, tha felemma zagu e zagë Allahu kulubahum, kur ato ja banën rafsh vetës vetë pak, Allahu ja rështiti zemrat e tyre. Kur thanë s'ka derë se kisu netë, atër Allahu azze wa gjel i rështiti zemrat e tyre. Dhe këtë e potencon Abdullah ibn Mesudi dhe thot, a dini pikur ja ka nis mulon feja të Beni Israilët, a dini të popojt e më parshëm kur a ka fillu të lijet feja, feja ja ka loj nis mulon kur janë lon sunetet e pejgamberëve të tyre. Njeri ka lon sunetet, pastaj ka lon farzët, pastaj kalon këtë fe, këtu ja fillon rështitja, pra transmeton Enes ibn Malik i cili thot, me vesh të mi se kam dëgju pejgamberin Allah, duke bo dua ma shumë se këtë dua, cëllën dua, ja mu kalli bel kulub, thebit kalbi aladinik, o, rotulluas i zemrave, në përgjëndro zemrët tona në fen tone, e pyt Enes ibn Malik dhe i tha, ja Rasulullah të besuam ti, dhe të besuam në atë të që ka shpallë ty, tha po tutësh më për për neve, qka po tutësh, Kurani në raft, hoxha për parë, qka po tutësh për neve, tha për Ameri sallallahu alaihi wasallam, zemrat e njerëzve janë me zdigishtëve të Allahu, Allahu azze wa gjell i rotullon si të donë, lusim Allahu në azze wa gjell, që Allahu të në përqendron në veçantin qastet e fundit jetës tonë, kur në të ko nuk ka mundësi të qëndron një zemër në fen e Allahut, vetëm atë zemër që Allahu e përforcon. Për këtë arsye thot Allahu në Kur'an i Kerim, ju thebitu Allahu alladhina amenu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudillu Allahu adh-dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. I përgjendron Allahu azza wa jall në fen e tij në çastet e fundit të jetës musliman që kanë qëndru besnik në fejnë Allahut, dhe Allahu azze o gjeli rështjet ato zemra që kanë qëndë të luhatë në fejnë Allahut.